E tretë vaksinë, se s'na udhtojnë në kom. Udha s'na pagut. Ajo është i ban ato premtimet e veta me realizu kurgjo. Kryetari Shtim Afrik, kur kanë zgjedhët, na premtoj që i rrismi rrogët, edhe ata sa të bon hiç kurkon. Se di shumë, dy tre herë i kam thonë, ka e këshirmi, e këshirmi. E shti se ku a problemi se di. Që kjo sha e kanë nisën, për mu veshë, mu desh këtu, teshët milione, kejt garderobën, ajo sa rregullu, sruja jo, gjoma jo, e as kurgjo, as nxemje, as kemi ku me nejtë, nga i spari, e se për shka e kanë ndalu, mas 6 mujve na ka premtu që e bajnë, sa të e bon. Se për shka e kanë ndalu, nuk e di unë ata, po që si kër që shifat kjo. Na kërkujmë për kryetarit rruga me nau pasit, një, e ajo premtimet që i ka fol vetë mas zgjedhjeve, do t'ja u bajnë ka 200 miliard me asit, si ka bon as ato, se për shka nuk e di sha me cek ati, a i di ato që i ka premtu vetë. Premtimin për bana kur kon.